Kushiri Sajmir Tahirit konfirmoi para publikut të gjitha denoncimet dhe akuzat që rëndojnë ndaj ministrit të brendshëm. Një prej habileve doli në ekran enkas për të ndihmuar Kushirin ministër, por në fakt e rëndoi atë kur pohoi me gojën e tij këto fakte. Makinën me imunitet, me të cilën nuk të ndal policia, e të hapën të gjitha rrugët, e përdorin her ata, her ministri i brendshëm. Pra, konfirmoi dëshminë oficerit Zagani, i cili u shpreh se trafikantët që vëzhgonte përdornin makinën private Sajmir Tahirit. Habila i tha vetë se ka pasur probleme me policinë për një shumë të madhe parash. Pikërisht, denoncimi që bëri oficeri Zagani për parat e drogës. Habilaj vërtetoi lidhjen me Sajmir Tahirin, duke deklaruar se janë kushëri. Dhe Habilaj foli gjithashtu për lidhjet me shefin e kufirit të Dërmijut, pikërisht të zonës ku sipas oficerit Zagani magazinoi dhe trafikoi drogë. Çfarë do thotë sot Sajmir Tahiri? Pozita e tij është më e rënduar pas dëshmisë së kushirit. Dëshmi që vërteton katërcifrisht akuzën e rënd në të cilët ndodhet ministri i brendshëm. Akuzën për bashkëpunim në trafikun e drogës. Akuzë për të cilën ai prej 37 ditësh nuk mban asnjë përgjegjësi, asnjë reflektim, vetëm nxjerr alibi e gënjeshtra që rrezon pas disa orësh. Nuk ka asnjë gomone shpëtimi për Sajmir Tahirin. Ai duhet largohet një orë e më parë nga detyra për t'i hapur rrugën hetimeve dhe për të nxjerr lidhjet kriminale jashtë zyrës së ministrit të brendshëm.